nuk është ndonjë ushtrim i vështirë për të kuptuar, sepse Haxhiu dhe qamili i ti nuk janë vetëm kundër këti projekti madhor strategjik, po dalin kundër skavicës, porteve, aeroporteve e të gjitha projekteve të tjera të mdha për Shqiprin. Sepse ata mendojnë si pas mëndjes së tyre dhe pa tjetër gjykojnë me mendësinë e tyre. Kush përfiton 3% e success fee? Ku shkojnë ato para dhe kush i merr? Kush i afrohet projektit me çantë të zezë dhe kërkon bashkëpronësi në të, mendon Haxhiu, kurse qamili mendon kush shënon me blokun e zi, kush merr çfarë dhe sa. Dhe pa tjetër, duke bërë këto pyetje, nuk ke si të mendosh për projektin e nuk ke si t'jesh dakord, se mendon asi kur tisha unë, apse si jam unë edhe a kush do t'ju kthej përgjigje këtyre tre pyetjeve, që në fakt janë të vetmet pyetje që ju do donit të bënit në këtë seancë, po i maskoni me pyetjet e tjera teknike, për të cilat është dhënë përgjigje dit pas dite me transparencën më të plot, komision më komision e seancë më seancë. Ky është thelbi. Këtë e din qytetarët, këtë e din të gjithë. Dhe unë nuk do përmend këtu rastet, kur ata që kanë dashur të vinë e të investojnë në Shqipëri janë ndeshur me këto pyetje. Kush do ta marri përqindjen e success fee? Ku do shkojnë ato para dhe ku do transferohen? Kush ka 20% në cilin blok do shënohen? Dhe kështu vit pas viti e projekt pas projekti, jo se nuk keni dashur, por sepse keni dashur të bëni këto. Keni dashur kusarin më shumë se Shqiprin. Prandaj nuk e keni bërë portin në 2006. Prandaj a keni mohuar Shqipris, portet, rrugët, aeroportet, investimet strategjike. Dhe këtu ka përkuar tradhtia juaj me kusarin tuaj. Dhe këtu kusaria dhe tradhtia bën një. Dhe prandaj Shqipëria ka mbetur pas vit pas viti dhe i ka humbur shanset e saj historike të gjitha. Duke filluar nga 96-a ku pa tjetër donit të gjithë pushtetin, i donit zgjedhjet kudo, i donit edhe në Beratën Kuçovë, jo më në zonat e tjera, tradicionalisht gjoja të djathta që i përfaqësonit ju. E pastaj me 97-ën, paratë shqiptarëve janë qelibar dhe i quat aty ku i quat shqiptarët, flisni ju për gomone, po sa bi nënash, shqiptare i kanë ngrënë peshqit, duke ikur nga sytë këmbët me lebeti, prej ulërimave tuaja, prej politikës tuaj, prej veprimeve tuaja. Pastaj në opozit, vit pas viti, kusarët, kriminelët, të shiturit, tradhtarët, mafiozët, dhe vini sot, ku ne prezentojmë projektin më të madh dhe më të rëndësishëm për Shqiprinë dhe për rajonin, ndër vite dhe përsëri bëni pyetjet tuaja, të mersisht banale, të nisura nga mendësia e kush do vjedhë, jo çfarë do bëjë. Kush janë fatlumët që vjedhin, ajo shkojnë në përmendjen tuaj dhe qarkullon, sepse ashtu i bënit punët ju, po si bëjmë punët ne, ashtu. Se kemi 3 vjet e gjysmë, kryeministrin krye, gjithë ekipi, që negocion me princin e kurorës, që flet me një nga personalitetet më të mëdha të botës si investimeve dhe të biznesit. Mohamed Alabar, ai është investitori. Nuk ka maska, si që është mësuar ju, hiq një maskë, del djali, hiq maskën tjetër, del vajza, hiq i të gjithë lëkurët, del dhëndri. Jo, nuk ka kështu. Muhammed Alabar, ai është investitori. Se nuk keni lënë teori sot pa shpikur. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.